Tani më tradicionalisht, për të shtatin vit me radh, myftinia e Tetovës në bashkëpunim edhe me komunën. Organizojnë Akademinë përkujtimore në nder të personaliteteve kombëtare dhe fetare, të cilët janë flijuar, kanë kontribuar dhe sakrifikuar shumë për fe, atë dhe arsimim dhe edukim të brezave. Myftiu i myftinisë së Tetovës, profesor doktor Qani Efendi Nesimi, në Akademinë si vjet me përkujtimore për të nderuar punën dhe kontributin e hoxhallarve të Tetovës me rrethin, disa prej të cilve tani më kanë ndruar jetë. Ka vlerësuar lart kontributin e këtyre hoxhallarve të Tetovës, të cilët për vendin e tyre, bashkombasit e vet, për edukimin dhe arsimimin e brezave në rrugën e drejtë, kanë qenë të gatshëm edhe të flijohen, prandaj dhe ne sot i përkujtojmë me shumë respekt. Përkujtojmë disa nga ata të cilët kanë flijuar vetveten për të ruajtur vlerat tona kombëtare dhe fetare. Përkujtojmë njerëz të cilët me përkushtimin më të madh kanë dhe në shërbim vetveten, familjen, më të ngushtë dhe më të gjerë, dhe gjithë pasurinë e tyre, vetëm e vetëm për të mbijetuar në të gjitha ato telashet, problemet, luftrat, fatkeqësitë, maltretimet e mëdhaja, që kanë ndodhur nga dora e zez dhe huaj në këtë nënqillin tonë ku jetojmë dhe veprojmë. E pranishme në këtë akademi përkujtimore ishte edhe kryetarja e komunës Teuta Arifi, e cila nënvizoi se bashkëpunimi mes komunës së Tetovës dhe myftinisë në këtë sferë do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ka më shumë vite që ne bashkërisht kemi këtë aktivitet që lidhet me muajin e shenjt të Ramazanit, një muaj i cili që nga fëmirit tona, po edhe qindra vite pas, qytetit ton i ka dhënë frymën, shpirtin, dinamikën, që nuk e ka as një muaj tjetër. Normalisht në shumë aktivitete, ky është ai veçanti, dhe që ne bashkërisht jemi dakorduar që ta mbajmë në sallën e kuvendit komunal, për arsye se në këtë rast, jo vetëm që përkujtojmë familje, njerëz, autoritete, që me sakrificën e tyre na kanë bërë të gjithve Borçlinë dhe këtë qytet Borçlinë dhe atyre, po në të njëjtën kohë edhe për të treguar institucionalitetin e angazhimit për të respektuar vlerat fetare të qytetit to. Për arsye se ka pasur kohra kur këto vlera njerëzit kanë realizuar në mënyrë të fshehtë. Jam shumë e bindur se biografitë që do dëgjojmë sot do të tregojnë se sa sakrifice madhe ka qenë që të dëshmosh besimin, identitetin fetar dhe identitetin kombëtar. Për ndryshe familjarët e hoxhallarve të cilët u përkujtuan sot nga myftinia pranuan nga një plaketë në shenjë respekti dhe mirënjohje për kontributin e tyre të pashoqë fetar dhe kombëtar.